Dua të nxjerr kuptimin e mbledhjes së kryesisë, e cila sot më bëri ose më smuri dhe më keq se sa gjithë këto ditë që kanë kaluar, them drejtën. Sepse erdha me idenë për të thënë edhe një herë ato gjëra që bluajmë gjithë secili brenda në shpirt gjithë këtë kohë, edhe mbas humbjes katastrofike të Partisë Demokratike në zgjedhje. Mirëpo, në vend që të flasim, në vend që të debatojmë, në vend që të jepnim kohë vetes të reflektonim edhe të bënim një analizë, kemi nxituar për t'i vënë një kapak kësaj humbjes dhe për të thënë që ndodhi, ndodhi, na ra kjo e keqe, tani të shohim edhe t'i frymëzojmë demokratët që të ringrihen. Unë po e përsëris, nuk po e them për herë të parë, vazhdoj të them që ky është një gabim i rëndë. Sot Partia Demokratike po vazhdon lojën luftash si dikur. Një lojë e cila po i përçan demokratët dhe nuk po i bashkon. Sepse në vend që të mendojmë, në vend që të flasim dhe në vend që të bëjmë analizën, po rendim gati për të dhënë gjoba. Njëri kundër disave, disa kundër disave dhe në fund fare ata që humbasin janë demokratët dhe sigurisht që përçahet Partia Demokratike. Unë nuk besoj se Partia Demokratike është një plaçkë për t'u ndarë, as ndërmjet atyre që duan të kërrejnë tani dhe të marrin ndonjë llokëm, por sigurisht besoj shumë që është e gjithë demokratëve që kanë asetet dhe investimin e tyre në të. Për gjithë që e mbajnë mend ka pas dhe një lojë tjetër kur ishin të vegjël, që ishte loja ngriva shkriva. E njëjta lojë po vazhdon përsëri sot në oborrin e Partisë Demokratike. Kur në vend që ne të flasim dhe të shohim përgjegjësinë tek vetja, vazhdojmë humbje mbas humbje ta kërkojmë përgjegjësinë tek oborri përballë nesh. Dhe as fitorja, as rindërtimi, as rithemelimi, as ringritja e Partisë Demokratike nuk vjen duke vazhduar me lojrat kapriçoze, hileqare dhe fëminore brenda nesh. Më vjen, më vjen shumë keq dhe ndjehem e keqardhur për gjithë ata demokratë dhe jo vetëm, qytetarë, të cilët kanë besuar dhe vazhdojnë të besojnë fuqishëm tek opozita. Ndjehem e keqardhur që sot nuk munda të bëj dot më shumë se kaq dhe nuk mund të bëj dot më shumë se sa kaq. Por nga ana tjetër nuk mund të mos them dhe përsëri në keqardhje të madhe, sot është një ditë e vajtueshme për Partinë Demokratike. PD-ja gjendet në një situatë të vajtueshme. Por e nesërmja, nëse do të vazhdojmë kështu, do të jetë fatkeqësisht akoma më.